Tregtia mes Shqipërisë dhe Kosovës është rritur me 54% në 2 vitet e fundit sipas të dhënave të publikuara nga Instat, ndërkohë që pritet që në 2 vitet e ardhshme kjo tregti të dyfishohet. Po sipas këtyre të dhënave për periudhën 10 mujore janar-tetor 2022, vjet re një ulje e shkëmbimeve të mallrave me shtetin fqinë në volum, ndërsa në vlerë për shkak të rritjes së çmimeve për gjatë 10 muajve regjistrohet rritje, ku në 10 muaj shkëmbimet prekën në vlerën e 378 milion euro. Ndër rreth 127 marrëveshje të shkruara mes dy vendeve në mbledhjet e përbashkëta të qeverive spikasin bashkëpunimet në projektet e Kurudhës Durrës-Prishtinë, porti i Shëngjinit dhe perspektivat që hap porti i ri tregtari i Durrësit, por kryesisht bashkimit doganor. Vendi ynë importon nga Kosova rreth 143 milion euro mallra në vit, kryesisht metalet bazë të artikujt e tyre, por edhe produktet bimore, ushqime, pije dhe duhan. Ndërsa eksportohen në Kosovë mallra me vlerë 326 milion euro në vit, kryesisht si materiale ndërtimi, mjete transporti dhe produkte të ndryshme konsumi. Përgjithsesi, Kosova eksporton vetëm 7.4% të mallrave të saj në Shqipëri, ndërsa ne eksportojmë vetëm 9.8% të mallrave tona. Në 15 vjet tregti Shqipëri-Kosovë janë regjistruar rreth 1.9 miliard euro në importet dhe eksportet e mallrave.